Tenderat e policisë rezultojnë ndër procedurat më problematike të qeverisë Rama që prej kohës kur mori pushtetin e deri më tani. Përplasjet për blerjen e uniformave të policisë kanë nisur që në korrik të vitit 2014 kur u shpall edhe fituesi i parë. Referuar dokumentave zyrtare në garën e hapur nga ministria me fond limit 50.7 milion lekë, morën pjesë 4 kompani, 3 prej të cilave u skualifikuan. Kështu në garë mbeti vetëm bashkimi i operatorëve Euro 2001 SHPK dhe Gjergjefi SHPK, i cili kishte ofertuar edhe vlerën më të lartë prej 49.2 milion lekësh. Ministria e Brendshme nisi një tjetër tender në dhjetor të 2015-s me vlerë 115.8 milion lekë. Fituese u shpall kompania Marsi AL, por ministri Sajmir Tahiri e anuloi kontratën 3 muaj më vonë. Në shkurt të vitit 2017, Ministria e Brendshme hapi një tjetër procedurë me vlerë 1.2 miliard lekë, por edhe këtë herë pa rezultat. Procedura e nisur nga paraardhësi i tij Sajmir Tahiri u anulua në tetor të po atij viti nga ministri i asaj kohe Fatmir Xhafaj me argumentin se asnjë nga ofertat nuk përputhet me kriteret e përcaktuara në dokumentat e tenderit. Sërish një vit më pas, në gusht të vitit 2018, ministria e drejtuar nga Xhafaj hap një tjetër tender për uniformat me një fond prej 908.9 milion lekësh, por edhe ky pati të njëjtin fat si procedurat e mëparshme. U anulua, ndërsa nga ana e ministrisë nuk pati asnjë sqarim për shkaqet e mbylljes së tij. Anulimi i vit pas viti i kësaj procedure solli tenderin e fundit për të cilin sot janë pas hekurave nën zyrtar. Vlera e tenderit ishte 3 herë më e madhe se ajo e vendosur nga Tahiri dhe Xhafaj. 2.8 miliard lekë do të shpenzoheshin për 4 vite për uniformat verore dhe dimërore. Ky tender i u dha kompanisë DND SHPK në bashkëpunim me 3 subjekte të tjera të huaja. Edhe pse tenderi u shënua me flamur të kuq nga Open Data si një procedurë që krijon rrezik për shkak të klientelizmit dhe se ka skualifikim të operatorëve konkurues përveç fituesit, zyrtarët shtetërorë finalizuan procedurën në korrik të vitit 2020.